Pakënaqësitë kanë filluar që nga publikimi i bombave, pra, do të thënë, 2015-2016, do të thënë, me publikimin e përgjimeve nga ana e LSDM-s, pra në atë kohë, çdo mit që e kishim, sidomos për kryetarin Ali Ahmeti dhe për disa personalitete tjera në të cilët ne kemi besuar se punojnë për çështjen e shqiptarëve, për çështjen e kombit, u venit. Me thënë, aty filluan pakënaqësitë e para të mijat, po edhe të shumë njerëzve, gjë që rezultoi me rezultatin e 2016-s, ku të thuash 50-60.000 shqiptarë votuan për një opcion tjetër politik që nuk u takon shqiptarëve, ishte një sinjal i qartë dhe një porosi se deri këtu janë vijat e kuqe, pra, nuk mundet më tej.